Na psiquiatria, uma boa entre dia de vida. E që ditëshme kur e mendoj vetë po kështu që lanë. Për gjatë këtyre 30 viteve, këto 15 fundit, pra 15 me qëndrën, kanë nisur si një lojë zakonshme. Duke mos e patur, duke mos qenë shumë kthjellët në kokë se çfarë do përfaqëson të kjo lojë eksperience. Nga ndo njëherë e mendoj që nuk jam i sigurt nëse Shqipëria për para 15 viteve e meriton të vërtet atë që ndodhi me fondacionin dhe me qëndrën. Qa duat të them me këtë? Nuk vinte dot si një procesi natyrshëm zhvillimi, mendoj. Ishte një kombinim faktorësh dhe fati që u bë dot e mundur. Them që këtë ide e kam në kokë prej viteve më të fundit, sepse atëhere, mendoja që nuk është ndonjë gjë kush e di që të ndodhin proceset të tilla edhe në për vënde të tjera. Për shembull në vënde që ekonomikisht ose në pikpamje të zhvillimit janë të ngjashme me tonat. Me kalimin e viteve kam vënë re që në vënde shumë të zhvilluara bëhen shumë të vështira këto lloj procesesh. Unë kam vënë re që terapistë, si terapistët që kanë punuar dhe punojnë në qendër, mund të jenë ndër më të mirët në Ballkan. Në këndvështrimin tim, dhe natyrisht unë këtu mund ta kem gabim, po në këndvështrimin tim janë qëndrojnë kaq mirë krah për krah atyre të vendeve më të mira në Europë, të paktën nga ato që kam parë unë. Të paktën në një pjesë të atyre qëndrave që kanë qenë po aq universitare dhe që s'është çudi në qëndrat universitare të jetë niveli më i mirë i vendeve të ndryshme. Se mos më keq kuptoni, unë nuk di se ç'ndodh në secilin prej vendeve një më një. Po së fundmi kam parë një qendër që kishte 3 vjet që kishte nisur të funksiononte në një qytet të Gjermanisë dhe pa diskutim ndihesha krenar dhe i çuditur për atë që mendoj se ofrohet dot tek qendra në Tiranë. Në 15 vjetëshin për para se sa të niste puna në fondacione dhe me qendrën, kishte plot organizata ndihme që venin e vinin në Shqipëri, që mereshin me shëndetin mendor, me psikiatrin, me zhvillimin e fëmijëve apo edhe me të tjera. Po unë mendoj që ishte fat ai autism speaks në lidhje me këndvështrimin e tyre, të pasurin gjanë të Shqipërisë në mënyrë të veçantë dhe mentalitetin që ne jemi shumë të gatshëm që t'ju ofrojmë dije. T'ju ofrojmë dije për para mjeteve të zakonshme dhe të rëndomta të kafshatës së përditshme. Unë mendoj që ky nuk ishte një fat i vogël parë me syrin retrospektiv. E tani, me që janë 30 vjetë, këto të mijat në fush,
i bje që unë kam parë edhe plot modele leadershipi. Brënda e jashtë. Tani për modelet e leadershipit, ka libra sa të duash, e duket se ka modele sa të duash. E kam unë një lloj meraku për këtë që do them tani, se nga që unë mora një falënderim nga doktoresh Lili, do mund të duket sikur është si pjesë qoke, që kthehet mbrapsh. Po pjesa më e madhe atyre që janë në sallë e din që unë kështu e mendoj. Që te këto modelet e leadershipit, e unë ju garantoj që plot kam përjetuar, se tek e fundit 30 vjet nuk janë dhe aq pak. Po te këto modelet e leadershipit, ka një cili është si model. Dhe ky është modeli Ala, Nën Tereza. Me qef e kanë shumë njerëz që ta ekzekutojnë si model leadershipi. Janë kaq të pak ata që ju del nga lëkura, që e kanë si pjesë përbërëse të qënje së tyre. Ju e keni të qartë se për kë e kam fjallën. Së po e themë njësë. E mbylla. Shumë faleminderit.